Rrinë të gjithë poshtëron kështu, nuk e duron dot. Nuk e duron dot. Një herë, dy herë, tre herë, katër herë, pesë herë. Arrin tani thash që po me filloj të mendoj që këtë ti këtë kë jashtë. Imagjino që çfarë të i dhash. Sepse ti çdo gjë që bën, pastaj ja heq vlerën. Bën diçka ja heq vlerën, bën diçka ja heq vlerën, bën diçka ja heq vlerën. Edhe momenti i suitës. Vajti bëri atë punë, Dhe si përfundim tha, unë thash ishte diçka për Valbonën. Po mirë që e thotë paktën, ai vërtet për Valbonën e bëri atë gjë. Dhe më vjen keq për Cikos, po jo e di. E kupton, ai si të do të me i kthy nderin. E di, po, da, ma sa ja ka kthyer, o, o, da, në sa ja ka kthyer. E di, sa ja ka kthyer. Sa ja ka kthyer. Po mos ja humb vlerat atyre gjërave që bën për mua. Se vërtet po më duket sikur ti, çdo gjë që bën, E hedh poshtë. Dhe e hedh poshtë sepse ke dikë jashtë. Ke dikë jashtë që ti thua, shiko, unë po e bëra këtë, e dhashë këtë, po shko se unë dhe ja hoqa. E bëra këtë, po vërtet po dhe ja hoqa. Çdo gjë më ti, çdo gjë. Apo ti thua shko, unë s'kaloj kohë fare me atë ja. Dy ditë mi ndërro nëpër shtëpi, unë s'veja fare tek ajo. E kupton? Po dhe tash, është normale që unë po qaj e ti rri aty këndon. I thash dhe unë, po ai thotë që unë, ajo ka bërë një betim dhe unë jam shoku tha me betimin. Edhe këndon. Po si jeton me aq lehtësi? Si jeton me aq lehtësi? Si jeton? Imagjino ku arrita unë, arrita të betohesha. Aq më që... Ka një gjë me mend, por tha, këto çifte tha, që bëjnë këto që si thua, që jeni në situata të tilla të vështira, tani nga fundi e prishni punë vetëm vetes tuaj. E di, e di. Dakord? Unë rrezik dal sot, nuk ka të bëjë kjo me, kjo që po them s'ka të bëjë me. Unë rrezik bëj dal unë sot. E kupton? Secili nga ne ka rrezikun e vet.